Edita nisim edicionin e orës 16 pas pak në lajme do të ndiqni. Dhomat e investimeve në 6 vendet e Ballkanit Perëndimor kërkojnë me urgjencë hapjen e kufive mes fqinjve, duke krijuar korridore për lëvizjen e turistëve. Përmes një letre drejtuar 6 kryeministrave, biznesi paralajmëron se turizmi rrezikon një rënje nga 58 deri në 78% këtë vit. Organizatorët e protestave për teatrin janë proceduar penalisht nga policia për tubime të paligjshme, ndërkohë kryeministri Rama paralajmëron se punimet për teatrin e ri do të nisin në shtator dhe se projekti do të kushtojë të paktën 30 milion euro. Lesha i mbron policinë pas akuzave. Ndërsa projektohet një objekt i kushtueshëm si teatri i ri, mira familje të Pastreja nga tërmeti 26 nëntorit janë në pritje të strehimit. Shumë familje po rikthehen në shtëpitë e dëmtuara, pasi thonë se në temperaturat e larta nuk mund të jetojnë dot në çadra dhe kontenierë. Pasi braktisi Këshillim Politik për Reformën Zgjedhore, Lulzim Basha tha se opozita nuk do të kthehet më atje për të bërë fasad e Edi Ramës. Ambasadori amerikane pas një takimi me Ramën kërkon vazhdimin e reformës zgjedhore përmes një konsensusi të gjerë. Një grup prej 24 personash, mes të cilëve edhe polici u arrestuan për falsifikim pasaportash dhe vizash. Ata ishin shndruar në konsulanta që dërgonin njerëz në Kanada dhe SBA. Denuncimi ishte bërë pikërisht nga ambasada amerikane që kishte rënë në gjurmë të falsifikuesve. Seria A nuk do të rifillojë as në 13 qershor, pasi qeveria i ka pezulluar të gjitha aktivitetet deri në datën 14. Në skenarin më të mirë, lojtarët do të zbresin në fushë në datën 20 qershor dhe kjo do të kërkojë ndryshime formulash në mënyrë që ndeshjet të përfundojnë brenda datës 3 gusht, siç ka vendosur UEFA. Dhe ju njojmë tani me materialet e përgatitura. Dhomat e investimeve dhe ekonomisë në 6 vende të Ballkanit Perëndimor kërkojnë me urgjencë hapjen e kufive mes fqinjve për të krijuar korridore për lëvizjen e turistëve. Përmes një letre drejtuar 6 kryeministrave, biznesi paralajmëron se industria e turizmit në varësi të hapjes së kufive rrezikon një rënje nga 58 deri në 78% këtë vit. Kjo është letra që i është dorëzuar sot kryeministrit Edi Rama. E njëjta kopje u ka mbërritur edhe kryeministrave të 5 vendeve të tjera të rajonit, të cilët ndajnë të njëjtin shqetësim për krizën në industrinë e turizmit, si pasojë e masave ndaj pandemisë së koronavirusit. Apeli është i njëjtë për të gjithë krerët e qeverive, hapje e menjëhershme e korridoreve të udhëtimit për turistët. Duke pasur parasysh që industria e udhëtimit dhe turizmit janë ndër sektorët më të prekur, kërkohet mbështetje urgjente duke pasur parasysh numrin e vendeve të punës që janë vënë në rrezik në këtë sektor. Është fakt i ditur tashmë që numri i vizitorëve ndërkombëtar siguron të ardhurat për sektorin privat dhe publik. Sipas Organizatës Botërore të Turizmit, skenarët e tanishëm tregojnë një rënje prej 58 deri në 78% në të ardhurat që do të vinë nga turizmi ndërkombëtar për vitin. Sipas Organizatës Botërore të Turizmit, nëse kufit do të hapen në një korrik, turizmi në nivel global do të bjerë në 58%, nëse hapen në një shtator, turizmi do të pësojë një rënje me 70%, dhe nëse kufit qëndrojnë në këtë gjendje deri në dhjetor, atëherë rënja do të jetë me 78%. Për të ruajtur bizneset tona dhe vendet e punës, ne u sugjerojmë qeverive tona të diskutojnë mundësinë e hapjes së kufive në rajon, duke krijuar një korridor udhëtimi, flus udhëtimi. Fluska do të funksiononte vetëm nëse periudha aktuale e izolimit ose e karantinës do të shfuqizohej midis vendeve të Ballkanit Perëndimor. Sipërmarrësit e rajonit referohen edhe eksperiencës së vendeve baltike që kanë hapur kufit mes tyre apo Australisë dhe Zelandës së Re. Greqia hapi zyrtarisht turizmin për pushuesit vendas të shtunën e kaluar dhe në një korrik ka paralajmëruar se do të jetë gati të presë edhe turistët e huaj. Hotelet në Bregdet janë gati për sezonin turistik, por nuk ka pushues. Për të joshur vizitorët pas pandemisë, ata ofrojnë ulje çmimesh deri në 20% krahasuar me vitin e kaluar. Shoqatat e turizmit bëjnë thirrje që të hiqen të gjitha kufizimet për qytetarët të vendes të hapen në mënyrë urgjente kufijt për qëllime turizmi me rajonin. Turizmi është një nga sektorët më të goditur për shkak të masave kufizuese nga pandemia COVID-19. Për të tërhequr vizitorët, ku shpresat janë tek pushuesit vendas dhe ato të rajonit, subjektet akomoduese kanë artuar menjëherë oferta. Duke krahasuar me vitin e kaluar, po themi kemi bërë një ulje rreth 20% të çmimeve. Kjo
jo është se për klientët që duan të pushojnë ose duhet dalin jashtë rutinës përditshme. Nga kjo fundjavë që vjen, kemi krijuar disa oferta shumë interesante, duke përfshirë premte shtunë të diel, paketa interesante si në çmim, po edhe në përbërje, duke ofruar edhe shërbimet all inclusive brenda çmimit të fjetjes. Pa turist, ky sektor është i vdekur, ndaj bëhet thirrje për hapje të menjëhershme të kufinëve, të paktën në vendet e rajonit, dhe heqjen e çdo kufizimi për lëvizjen e qytetarëve shqiptar. Kërkesa ime urgjente do ishte hapja kufive që të filloj lëvizja e njerëzve. Ne shpresonim që të ishte fillimi i qershorit, por me sa shoh mund të jetë fillimi i korrikut ose mesi i korrikut. Data më e diskutuar është data 15 korrik, por shpresoj që të jetë më afër sepse do ishte shumë shkataruese për ne që me zor po i presim të klient. Për Klan Plus, përveçues të subjekteve akomoduese në Bregdetin e Durrësit tregojnë masat që kanë marrë për të mbrojtur nga Covid-19. Kemi filluar me masat fillimisht me pjesën e plazhit, me distancat e çadrës, distanca e tavolinave, karrigeve nga njëra tjetra, masat për përdorimin e maskave të personelit të shërbimit dhe sanitarët. Ndërkohë në emisionin Pro Business, kreu i shoqatës së restoranteve turistike Kujtim Dervishi thotë se në këtë periudhë vështirësie, qeveria duhet të heqë disa taksa për afro 3 muaj. Biznesi mos paguante sigurimet shoqërore për këto 3 muaj. Do të thënë sepse punojësit janë në shtëpi, po nuk funksionoi biznesi, nuk ka sesi të paguaj ashtu sigurimet shoqërore për punojësit që rrinë në shtëpi. Dhe taksat vendore që kemi neve, do të thonë duke filluar taksat e pastrimit, taksat që ka bashkia, edhe ato duhet fshihesh nga sistemi. Në një qëndrim të përbashkët, operatorët turistik përmes kësaj letre publike drejtuar kryeministrit Edi Rama kanë kërkuar që në datën 8 maj heqje të barrierave që pengojnë ushtrimin e aktivitetit, pasi sipas tyre nëse nuk hapen së paku kufint me vendet kufitare, ky sektor do të ndeshet me pasojë shumë të rënda dhe një numër i madh i këtyre subjekteve pritet të falimentojnë. Shtetet e Bashkimit Evropian janë në garë se kush do të përfitojë më shumë turist të vit. Italia ngre akuza për hapjen e kufive nga disa vende të Unionit, ndërsa kërkon që ky vendim të merret në grup, ndërkohë që ministri i jashtëm gjerman shprehet se në radhë të parë duhet të jetë shëndeti i njerëzve dhe pastaj gara për turist. Italia ka kritikuar korridoret turistike që disa shtete si Greqia dhe Kroacia po negociojnë për të përfituar këtë verë nga paratë e turistëve të pasur. Të gjitha vendet europiane duhet i hapin kufit njëkohësisht. Nuk duhet të ketë korridore turizmi bazuar në marrëveshje bilaterale. Kjo sjellje e disa shteteve është e papranueshme dhe kundër frymës së Europës së Bashkuar. Mediat italiane kanë zbuluar disa marrëveshje të shkëmbimit të turistëve që vetë Roma po negocionte për korridore turistike me Gjermaninë, Rusinë dhe Kinën. Madje Italia premtonte heqje të karantinës së detyrueshme 14 ditore për turistët e huaj, duke filluar nga 3 qershori. Nuk dëshirojmë një garë se kush merr më tepër turistë në Evropë, por një koordinim transparent ku në radhë të parë nuk janë interesat e biznesit, por shëndeti i njerëzve tanë. Është herët për të thënë se në cilat shtete gjermanet kanë më shumë gjasa të kalojnë pushimet, pasi janë shumë parametra që duhet të merren parasysh. Po bën përpjekje për të harmonizuar certifikata shëndetësore që dëshmojnë se udhëtarët nuk janë të prekur nga Covid-19. Kryeministri bavarez Markus Schröder, ndryshe nga ministri i jashtëm Heiko Maas, nuk beson se në një muaj kohë turistët gjerman do të jenë në gjendje të udhëtojnë në Spanjë, Itali apo Francë. Qeveria është e fokusuar në ndërtimin e teatrit, ndërkohë që Mira familje e ndeja në pritje për të përfituar shtëpi, ashtu siç u ishte premtuar. Afatet e rindërtimit janë shtyrë disa herë tashmë, ndërsa banorët e fshatrave rreth Tiranës janë rikthyer në banesa edhe pse ato janë të pabanueshme, si pasojë e dëmtimeve nga tërmeti i 26 nëntorit. Mira familje, banesat e të cilëve janë dëmtuar nga tërmeti i 26 nëntorit, ende sot pas gati 6 muajsh nuk kanë një përgjigje zyrtare se kur do të mund të filloj puna për rindërtim. Në të tilla kushte janë edhe familjet në fshatin Mumajes, pjesë e njësisë administrative të Baldushkut, vetëm 15 kilometra larg kryeqytetit. Shumë prej tyre kanë deklaruar se janë kthyer të rrinë në banesë edhe pse të dëmtuara, pasi në këto temperatura të larta në çadër nuk mund të rrihet. Unë dhe vllai flenë të gjysha sepse e kemi afër, ndërsa mami dhe babi flenë në çadër. Domethënë në periudhën e dimrit kanë fletë në çadër, ndërsa tani në verë shumë babzi u merret fryma me flet aty, edhe flenë në shtëpi.
por shtëpia është shumë keq, kemi frikë domethënë me net në shtëpi. Banorët shprehen se në mars kanë pasur kontaktin e fundit me bashkinë, e cila u ka thënë se procesi i ndërtimit do të mund të nisë pas pandemisë së koronavirusit, por vështirësitë e tyre janë shumë të mëdha, pasi kanë dhe familjar me probleme shëndetësore. Shtëpia është e shkatruar nga tërmeti, trimin e kaluam i herë për herë në çadër. Pastaj morëm kontinuer. U kanë thënë shtëpia është e shkatruar nga tërmeti, fillim në qershorit do nisin rindërtimin. Në pritje të procesit të rindërtimit janë mijëra qytetarë, ndërkohë që në total janë bërë 49.100 aplikime. Ministria e Rindërtimit e pyetur nga Klan Plus ka deklaruar se akoma janë në fazën e shqyrtimit të dokumentacioneve. Pati një bllokim të procesit për shkak të pandemisë së koronavirusit, por tani ka rinisur. Po shikohen dokumentat e pronësisë, po bëhen verifikime për objekte që kanë përfunduar akti i thelluar i ekspertizës dhe janë shpallur të pabanueshme, po bëhen shembjet, të cilat kanë nisur në disa zona. Ndërkohë, Fondi për Bashkinë e Tiranës ka kaluar dhe është hapur tenderi për ndërtimin e banesave private të dëmtuara. Gara për tenderin e rindërtimit të 890 banesave individuale në Bashkinë e Tiranës është hapur për herë të dytë me një vlerë prej 21 milion dollarësh. Bashkia e Tiranës si autoritet kontraktor do të presë oferta deri më 26 maj. Sipas kontratës parashikohet se banesat duhet të përfundojnë brenda 60 ditëve nga nisja e punës. Organizatorët e protestave në emër të Aleancës për mbrojtjen e teatrit janë proceduar penalisht nga policia për tubimet të paligjshme dhe kundërshtim të forcave të rendit. Ndërkohë, Organizata Europiane për mbrojtjen e trashëgimisë Europa Nostra i është drejtuar me një letër Ministrisë së Kulturës së BE-s për të analizuar situatën që po ndodh në Tiranë. 9 persone janë proceduar penalisht në lidhje me protestën e pasdites së djeshme të organizuar nga Aleanca për mbrojtjen e teatrit në bulevardin Dëshmorët e Kombit. Regjizori Robert Budina, aktori Neritan Liçaj, aktivistët Adriana Kalaja, Artan Manushaqa dhe Arkimed Lusha i njohur ndryshe edhe si Stresi. Po ashtu janë proceduar edhe 2 kryetarët e partive opozitare, Lulzim Basha dhe Monika Kryemadhi. Procedimi i tyre sipas uniformave blu është bërë për pjesëmarrje në protestë paligjshme, kundërshtim të forcave të rendit, prishje të qetësisë publike dhe bllokim të qarkullimit të automjeteve. Ndërkohë mbrëm, policia e kryeqytetit njoftoi arrestimin e Arben Qyranit, personi i cili hodhi lëndë plasë në drejtim të turmës gjatë protestës. Organizatorët u distancuan nga ky veprim, të cilin e quajtën provokim. Pavarësisht se autoritetet policore i quajnë të paligjshme grumbullimet e njerëzve, Aleanca për mbrojtjen e teatrit ka njoftuar një tjetër protestë ditën e nesërme në orën 17:30. 2 ditë pas shembjes së godinës së teatrit kombëtar, Europa Nostra, një nga organizmat europiane të trashëgimisë kulturore, që ka qenë që në fillim kundër prishjes së ndërtesës, i ka dërguar një letër Ministrisë së Kulturës së Bashkimit Evropian, ku i kërkon të dënojë shembjen e teatrit në mbledhjen e Këshillit të Ministrave të Kulturës së Unionit. Ne i kërkojmë ministrave të kulturës të BE-s të ritheksojnë që mbrojtja e trashëgimisë kulturore dhe kujtesës sonë kulturore dhe historike përfaqëson një nga vlerat themelore të BE-s dhe të shpreh solidaritetin e tyre me të gjithë qytetarët në Shqipëri, të cilët janë të përkushtuar për ruajtjen e identitetit kulturor të vendit të tyre, i cili bën pjesë në historinë dhe kulturën e përbashkët dhe të larmishme të Evropës. Ne gjithashtu kërkojmë nga ministrat e kulturës të BE-s të insistojnë në rëndësinë e kulturës dhe trashëgimisë kulturore brenda procesit të vazhdueshëm të zgjerimit të Bashkimit Evropian. I ftuar në një program televiziv në kanalin kosovar të 7, kryeministri Rama deklaroi se puna për ndërtimin e teatrit të ri do të nisë në shtator dhe do të duhen të paktën 2 vjet për ta përfunduar. Kosto e tij mund të shkojë deri në 30 milionë euro. Rama tha se bashkia është e lirë të zhvillojë sipas planeve të saj sipërfaqen e truallit publik që ndodhet pas teatrit. Kryeministri Edi Rama ka deklaruar se punimet për ndërtimin e teatrit të ri kombëtar do të nisin në muajt shtator-tetor, ndërsa përfundimi i tij plot do të jetë brenda 2 vitesh me financim nga Bashkia e Tiranës në vlerën e rreth 30 milionë eurosh. Në këto muaj do të detajohet i gjithë projekti. Ideja është që ne të jemi në kantier në shtator-tetor. Rama nuk ka përjashtuar mundësinë që pjesa pas teatrit kombëtar të zhvillohet me ndërtime të tjera. Edhe në rast të zhvillimit të zonës së mbrapme, që unë absolutisht nuk e përjashtoj që ajo zonë mbrapme mund të zhvillohet dhe për mua nuk ka pse mos zhvillohet, po në të gjitha rastet
do të jetë Bashkia e Tiranës që do duhet të projektoj dhe pastaj të propozoj e pastaj të marrë miratimin. Rama i ka kthyer përgjigje edhe kritikëve të tij se ai po bashkëpunon me oligarkët për të përfituar tokën pas teatrit kombëtar. Kush ju beson juve që në fakt prapakrit kësaj maskarade që e bën dje, nuk qëndron ajo që thot më herët zhvillimi i pjesës prapa teatrit. Kush ju beson juve? Ti bën një akuzë, thua i ke dhënë privatëve tokën mes Tiranës kushton 100 milion. Na e konfirmu të zotni. Ju këtu na e konfirmu. Dakor, ka mundësi ta nxjerrësh një fakt këtu se kur i thua tjetrit, për një kryeministri, i ke dhënë tokën private, publike, privatëve që kushton 100 milion, duhet ta provosh me fakte. Për herë të dytë, brenda 4 ditëve, ambasadorja në Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Yuri Kim, kanë gjitur shkallët drejt zyrës së kryeministrit Edi Rama. Takimi pason situatën e fundit të krijuar pas shembjes së teatrit kombëtar dhe protestave, ku merr pjesë edhe opozita, e cila ka braktisur me njëherë Këshillin Politik për reformën e re zgjedhore. Gjatë takimit të sotëm në kryeministri, ambasadorja Kim ka theksuar rëndësinë që kanë gjithëpërfshirja dhe diskutimet e mirë menduara në qeverisje në përputhje me statusin e Shqipërisë si anëtare e NATO-s dhe vend që synon anëtarësimin në BE. Kryeministri dhe ambasadorja thuhet zyrtarisht nga selia e rrugës së Elbasanit se u pajtuan me faktin se është thelbësore që Shqipëria duhet të vijojë në rrugën e saj drejt arritjes së dakordësisë për reformën zgjedhore dhe masat e tjera që u janë premtuar qytetarëve. Bashkimi Evropian e ka kritikuar veprimin e befasishëm të qeverisë shqiptare për shembjen e godinës së teatrit kombëtar në orët e para të mëngjesit të së dielës, ndërsa Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk kanë folur ende në mënyrë direkte për këtë çështje që ka tensionuar klimën politike në vend. Një ditë pasi braktisi mbledhjen e Këshillit Politik për reformën zgjedhore, kryetari i Demokratëve Lulzim Basha tha se opozita nuk do të kthehet më atje për të bërë fasad e Edi Ramës në këtë reformë. Ai paralajmëroi se ata që vendosën dhe shembën ndërtesën e teatrit do të përgjigjen ligjërisht për atë që kanë bërë. Ndonse shpreh angazhimin për t'i dhënë vendit zgjedhje të lira dhe të ndershme, kreu i Demokratëve Lulzim Basha deklaroi sot se opozita nuk do të kthehet në Këshillin Politik të ngritur për reformën zgjedhore. Opozita nuk mund të fasad. Veprat e javës kaluar tregojnë se kjo qeveri nuk ka asnjë vullnet për reformën zgjedhore. Kurrë më shumë se sot, topi nuk ka qenë në derën e Partisë Socialiste. Ajo është përgjegjëse për refuzimin e propozimeve tona deri tani, ajo është përgjegjëse për krijimin e një klime penguese për reformën zgjedhore. Ne nga ana jonë do të bëjmë gjithçka që t'i japim shqiptarëve një orë më parë, njësoj ashtu siç edhe e kemi premtuar, kushtet më të mira për zgjedhje dhe rastin më të parë për t'u drejtuar kutive të votimit. Basha përsëriti edhe një herë se do të vihen para drejtësisë të gjithë ata që bën krim duke shembur godinën e teatrit. Hetimi dhe vënia para përgjegjësisë e atyre që bën këtë krim makabër, jo vetëm kundër teatrit, por kundër medias, kundër artistëve, kundër aktivistëve, kundër opozitës, kundër qytetarëve të pafajshëm. Hetimi i tyre është një kusht i patjetërsueshëm dhe një zotim i imi i cili do të bëhet realitet vetëm atëherë kur vendi mos ketë një qeveri që kontrollon prokurorinë dhe kontrollon drejtësinë. Këto deklarata kreu i Demokratëve i bëri pas një takimi me ambasadorët e Bashkimit Evropian në vendin tonë, të cilëve u shprehu qëndrimin se Rama po e vonon integrimin evropian të vendit dhe u kërkoi më shumë ndihmë ekonomike për familjet e prekura nga pandemia, të cilat sipas Bashës qeveria i ka lënë në harres. Pas akuzave për dhunën e policisë ndaj protestuesve dhe gazetarëve ka reaguar ministri i Brendshëm. Ai u shpreh se uniformat blu nuk marrin urdhra nga partia, siç ndodhte para vitit 2013 për të vrarë njerëz të pafajshëm, por vendosen në bazë të ligjeve në fuqi. Pas përplasjes së dhunshme me artist, aktivist dhe gazetar në orët që shoqëruan shembjen e teatrit kombëtar, ministri i Brendshëm Sandër Leshaj shkrua në Facebook se tek policët, qytetarët duhet të shohin ministrin e Brendshëm. Sipas Leshajt, policia e shtetit i bindet vetëm ligjit dhe nuk merr urdhra nga partia përmes tij. Ka pasur këto ditë disa skifter të shkret, që e kanë kërkuar tek policia shënjesën e tyre, duke harruar se ajo nuk vendos as për ndërtimin dhe as për shkatërimin e ndërtesave. Bërtasin si shpirta të këqinj për të drejtat veta ata që nuk kanë pasur asnjë grim turp e asnjë grim humanizëm, kur kanë përshëndetur derdhjen e gjakut nga armët e shtetit në 21 janar 2011, pikërisht ata skutha të pabes e të pazot. Sipas ministrit të Brendshëm, Mjeran udhëhumbur kujtojnë se ende policia vepron me urdhra, sipas modeleve të mbrapshta që kanë në kokat e tyre të mallkuara nga totalitarizmi.
Urdhri i saj vetëm është ligji, thekson Leshaj. Sekretari i përgjithshëm demokrat Gazmend Bardhi i ka kujtuar Leshajt se aktet e terrorit mbi artistët, qytetarët dhe opozitarët nuk kanë asnjë lidhje me punonjësit e ndershëm të policisë. Me kaq urrëti sa kanë ndaj opozitës dhe qytetarëve që nuk i binden palishmërisë dhe vjedhjes, Sandër Leshaj meriton përbuzje dhe përçmim. Ky kriminal gjak ftohtë që merr autorsinë për rrahjen barbare të artistëve, të studentëve dhe të opozitës, është metastazë e regjimit kriminal dhe të korruptuar të Edi Ramës. Një grup prej 24 personash, mes të cilëve edhe polic, u arrestuan për falsifikim pasaportash dhe vizash. Ata ishin shndruar në konsulata që dërgonin njerëz në Kanada dhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Denoncimi ishte bërë pikërisht nga ambasada amerikane që kishte rënë në gjurmë të falsifikuesve. Sinjalizimi nga shërbimi diplomatik i selisë së ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë çoi në zbulimin e një grupi që përmes dokumentave të falsifikuara dërgonte njerëz në mënyrë të palishme në Amerikë, Kanada dhe Mbretërinë e Bashkuar. Për 15 persona, prokuroria e posaçme antikorrupsion kërkoi arrest me burg, për 7 të tjera arrest shtëpie dhe për 2 persona detyrim paraqitje. Hetimet në lidhje me këtë grup kriminal filluan pas evidentimit të një rasti të shitjes së një pasaporte të falsifikuar amerikane në Tiranë. Por si funksiononte ky grup? Pasi siguronte dokumente të dyshuara të falsifikuara në Shqipëri, por edhe në vende të ndryshme si Kosovë e të tjerë, rekrutonte persona të interesuar me qëllim udhëtimin e tyre në drejtim të Shtetet e Bashkuara, Kanadas, Mbretërisë së Bashkuar e të tjerë, ku edhe gjithashtu u siguronin akomodimin në vendet e ndryshme të Bashkimit Evropian, si bileta udhëtimi e të tjerë. Antarët e këtij grupi kriminal, dokumentet e dyshuara të falsifikuara i dërgonin me autobus të agjensive turistike, kryesisht në Itali, në Gjermani, dhe nga aeroportet e këtyre vendeve, shtetas të ndryshëm tentonin të përdorin dokumentat e falsifikuara me qëllim arritjen e destinacionin e tyre final, Shtetet e Bashkuara, Kanada dhe Mbretërinë e Bashkuar. Një 31 vjeçar është vënë në pranga nga policia e Tiranës si autori dyshuar i 15 vjedhjeve të shtrira në shumë qytete si Tiranë, Kavaj, Beran, Durrës dhe Vlorë. I riu nga Kruja, i dënuar edhe më parë për grabitje me dhunë, dyshohet se në nënkërcënimin e armës dhe me eksploziv ka vjedhur dhe ka tentuar të grabisë bankomate të një sërb bankash të nivelit të dytë dhe bizneset të tjera si karburante apo argjendari në disa bashki të vendit. Sipas policisë, 31 vjeçari ka kryer aktivitetin e tij në fushën e vjedhjes në vitet 2018-2019 dhe ka prova të pakontestueshme që faktojnë përfshirjen e tij. 31 vjeçari ka qenë i shpallur në kërkim prej kohësh, po për akuzën e vjedhjes, ndërsa po punohet edhe për identifikimin e personave të tjerë bashkëpunëtor në këto grabitje. Presidenti Amerikan janë shpreson tonet kritike kundër Organizatës Botërore të Shëndetësisë duke e konsideruar si kukull të Kinës dhe kërcënoi me ndërprerjen e të gjitha financimeve, por edhe tërheqjen e Shteteve të Bashkuara nga anëtarësimi në këtë organizatë. Vijon të thellohet hendeku mes SBA-s, Kinës dhe Organizatës Botërore të Shëndetit. Presidenti amerikan Donald Trump nuk i ka kursyer sërish akuzat ndaj tyre në lidhje me atë çfarë shkaktuan botës. Në një letër dërguar drejtuesit të përgjithshëm të OBSH-s, Tedros Adhanom, Trump është shprehur se OBSH-ja sikurse dhe Kina kanë gabuar duke mos i përgjigjur rrezikut që po i kanon së botës. Kreu i Shtëpisë së Bardhë ka cilësuar Organizatën Botërore të Shëndetësisë si një kukull i Kinës, që qëndroi përkrah saj duke fshehur tragjedinë që shumë prej shteteve sot po e vuajnë. Po ashtu Trump i ka lënë afat 30 ditë kohë kësaj organizate që të përmirësohet. Në të kundërt, SBA-ja do të ndërpresë fondet dhe anëtarësimi i Amerikës në të do të vihet në diskutim, duke e lënë të hapur edhe mundësinë e tërheqjes. Shtetet e Bashkuara të Amerikës financojnë deri në $500 milion OBSH-n çdo vit, pra rreth 15% të buxhetit total të saj. Kjo nuk është hera e parë që Trump kërcënon hapur Kinën, por edhe OBSH-n, pasi nuk janë treguar transparente në identifikimin e rasteve të para me COVID-19. Nga ana tjetër, kreu i SBA-ve është vendosur vetë në qendër të kritikave për mos përgjigjen e menjëhershme ndaj pandemisë. Më herët ishte ish presidenti Barack Obama që deklaroi se Trump nuk arriti të menaxhonte siç duhet krizën e COVID-19, duke e cilësuar atë si katastrofë absolute kaotike. Por Trump nuk i kërseu kritikat edhe ndaj Obamës, duke e cilësuar punën që ai bëri teksa ishte në pushtet si të tmerrshme dhe dështuese me reformën në shëndetësi.
SBA-ja vijon të ketë numrin më të madh të atyre që humbasin jetën, ku në 24 orë vdesin më shumë se 2000 pacient. Ky vend ka 1/3 e numrit të përgjithshëm të prekurve dhe viktimave nga COVID-19 në të gjithë botën, dhe vendi më i prekur është New Yorku. Aktualisht SBA-ja numëron 91.000 viktima dhe mbi 1.5 milion të prekur. Akuzave të Amerikës për fshehje të informacioneve nga Pekini në lidhje me koronavirusin i është përgjigjur edhe presidenti kinez Xi Jinping. Sipas tij, Kina ka qenë transparente me OBSH-n, por edhe ka ndihmuar vende të ndryshme për të përballuar luftën ndaj COVID-19. Pasi fitoi betejën me COVID-19, Kina tashmë ka vendosur që të japi ndihmën e saj për të gjitha vendet që janë në krizë. Qeveria e Pekinit ka deklaruar se do të ofrojë $2 miliardë ndihmë për shtetet të cilat sot përvojnë më shumë nga pandemia. Këtë e bëri të ditur presidenti kinez Xi Jinping në një fjalim të mbajtur online, ku theksoi se popujt e vendeve të ndryshme kanë bërë gjithçka për të luftuar fort me këtë virus vdekëprurës. Sipas tij, Kina ka mbajtur përgjegjësitë e saj në përgjigjen që i ka dhënë luftës së koronavirusit duke mos fshehur asgjë. Gjatë gjithë kohës, Kina ka vepruar në mënyrë të hapur, transparente dhe të përgjegjshme. Kemi dhënë për të gjithë informacionet të sakta si OBSH-s dhe vendeve të tjera që sot na akuzojnë. Madje jo vetëm kaq edhe më herët, por edhe sot ne po ofrojmë ndihmën tonë për të luftuar virusin. Xi Jinping i bëri thirrje të gjitha qeverive që të bashkojnë forcat për ndërtimin e një bashkësie globale të shëndetit. Gjatë fjalimit ai paraqiti edhe 5 hapat kryesorë që do të ndërmerren nga qeveria kineze në luftën kundër COVID-19. Sipas presidentit kinez, shumë shpejt do të krijohet një urë bashkëpunimi me Organizatën e Kombeve të Bashkuara për të ndërtuar një qendër të reagimit humanitar global për të bërë të mundur furnizimin e të gjitha medikamenteve nëpër botë. Ndër të tjera, ai u shpreh se shumë shpejt do të bëhet i mundur dhe bashkëpunimi me spitalet kineze dhe atyre afrikane, duke ngritur kushtum një seli të veçantë që do të merret me identifikimin dhe trajtimin e të sëmurëve, sidomos në këto vende. Prodhimi i vaksinës po ashtu ishte pjesë e këtyre hapave, që sipas presidentit të Kinës, pas studimit dhe hyrjes në përdorim do të bëhet një produkt publik global. Në krijimin e saj po marrin pjesë universitete, laboratore dhe shkencëtarë, të cilët po hulumtojnë për të gjetur kurën efikase ndaj COVID-19. Xi Jinping u shpreh se për të gjitha këto duhet të luajë një rol udhëheqës organizata botërore shëndetësisë dhe organizata të tjera për të rritur kushto fondet ndaj vendeve që po përballen jo vetëm me COVID-in, por edhe me sëmundje të tjera. Dhe së fundi ndjekim një blog me lajme shkurt nga bota e showbizit. Aktori Gregory Turi Boyce dhe e dashura e tij Natalie Adepio janë gjetur të pajetë në shtëpinë e tyre në Las Vegas. Sipas autoriteteve, çifti ka humbur jetën që në datën 13 maj, por lajmi është bërë publik sot. Sipas USA Today, shkaqet e vdekjes së parakohshme të aktorit 30 vjeçar dhe partnerës së tij nuk dihen ende. Disa media shkruajnë se pranë trupave të tyre është gjetur një substancë lëndësh narkotike, çka ka shtuar dyshimet se çifti ka vdekur për shkak të një overdoze, por kjo ende mbetet për të konfirmuar nga autoritetet. Boyce u bë i njohur nga roli i tij në Twilight në vitin 2008. Ai interpretonte personazhin Taylor, shokun e klasës së protagonistës Bella Swan. Në dhjetor, në një postim në rastin e ditëlindjes, Boyce shkroi një reflektim për jetën, duke thënë se nuk mendonte se do të dilte deri te 30-tat. Kohët e fundit ai ishte në pritje të projekteve të reja në kinematografi. Aktori i filmit të famshëm Joker, Joaquin Phoenix, do të bëhet baba për herë të parë. Sipas mediave roz, partneri i tij Rooney Mara është në pritje të ëmbël dhe është në muajin e 6 të shtatzanis. Çifti aktualisht po e kalon këtë periudhë izolimi në shtëpinë e tyre në Los Angeles. Ata kanë zgjedhur që të mos bëjnë asnjë koment rreth lajmit. Mara është fotografuar nga paparacët javën e kaluar, i cili kishte veshur një t-shirt të gjerë. Aty duket edhe barku i saj rrumbullakosur që tregon se ajo shumë shpejt do të bëhet nën. Phoenix dhe Mara nisën romancën e tyre në vitin 2016, teksa po xhironin filmin Mary Magdalene, ndërsa në vitin e kaluar në korrik të 2019-s dyshjet celebruan fejesën. Jennifer Aniston ende mban unazën e fejesës që i dhuroi Brad Pitt. Aktoria 51 vjeçare besohet se ka mbajtur unazën $500,000 që i dha Pitt kur u fejua në vitin 1999. Sipas mediave roz, Aniston e kishte vënë unazën me diamant kur u takua me Brad Pitt ballë për ballë në fillim të këtij viti në eventin Screen Actors Guild Awards. Në atë takim, fotografët janë fokusuar më së shumti tek ajo që mbante aktoria në gisht, e cila ngjasonte shumë me atë që Brad i dha 20 vjet më parë. Unaza përmban një gur të madh në qendër, i cili ishte rrethuar nga një spirale me diamant të vogla. Po ashtu krejt rastësisht kur Jennifer u fejua me bashkëshortin e dytë, Justin Theroux, ai gjithashtu shpenzoi $500,000 për një unazë për bashkëshorten e ardhshme. Pra ende nuk dihet se kë kujton më së shumti nga aktori Jennifer Aniston, për aq kohë sa ajo i mban të dyja unazat. Nderuar televizionistë, ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion. Lajmesh, faleminderit që na ndoqët. Bashkë ne takofshim në edicionin e radhës.